Non? Păi non. Haide, Bi. Ați tu eu? Po, nu se ce tu eu, haide, mă să arba. Pa, ja, sunt gjitha kërkun, vallahi. Që tu mrena, por rise, pak shi po bi, ashte... Po, bre, po, shëdhone. Që ta deshta me thonë, a ta ta fshin e burën tja heki gajlen, se ma si po vjen ki gëzun Ramazani tja heki gajlen, me herët një rema në isen që ty. Moj bi, po si ka nevoj moj bi me dal? Ja, valla, non po dal. Ja, ja, se vjen a kosha në isena. Ja, ja, po dal për fshin e burën. Po, nalo, nalo, i nuk se po ti përdit për fshish. Hajt për nëmë Po s'ka nevoj me dal me fshish, se ty për dhe qaj barë që ka nis me dal, si të elon me dal rahat. O, shtë dhe adetë, dhe ju vëllë aspiratë. Po s'ka nevoj, li. Hajt, hajt. Po nërë ta ishja, kalze që jam jashtë, se e pa musën për rënë heq. Ani, më i bërani se i kalzoj me njerë, heq më se ki gajle. Ani, heq më se ki gajle. E, më i nuk se ishe kanë dore djatë të asaj shpis. E lumë na që t'kena pas në fak. Valajnë po, lumës na që t'kena pas në fak. Non? Hajde, bi. Shka po full vetë me veti. Valajnë, bi kështu full për nusën. Na ka qëllu nusja e hajrit e vyshme, e besa na knaqi. Krejt punë për i bën, po fshin, po lan, e po në rigati, lumës na që e kena, na fake jo na i shkon vëllave e djallit ton, po na ka këthy shpin marë, jo veç e djallit për krejt shpis, lumës na që e kemi. E po vëllo majnon, se edhe mu si mutër mu ka bo. Po bre bishu qyre, isha la gjithë që shtu bënonën, po ma bo një qepin ka pjo shu që shtu. Vëllo i po u knaqën bashkë. Bia jam. Po... E ku me thonë anime, se nashta ka shku në sobë vetë e të shkreti një mojnë e i sanë. Jo i bi, nuk është në sobë, ajo ka dalë jashtë me fshi o borën, i thash, mos dirë se s'ki nevoj, bile s'pelen rëhatë edhe qatë barë që ka nisë me dalë të e fshi për ditë, po, si hana mos më gëj, dulë me fshi jashtë, po, e bile, bile më pa. Po, në ka qëllu, se të ndërpreva fjallën bi, isha la, nana, ti marë kretë këshijat. Më tha, si të qohët, a isha e pytë për mu, Kalzoj që jo mjasht. Ani, po dalë vini moj pra nona, i sanë se gjuna dhe ajo krejt vetë për krejt. Ani, bebi, dil, dil. Hon? E ojse, hajtë. E ka bënë vëjtë atë? Vëllo, që që të dëkasht edhe për lartë të bu, mësi në ta e Ramazanit, së dhe të shtje e ki gajlin më herët. Ani, bëllë mirë se që edhe ndojnë anë të imun shtë dhe i kryna bashkë më shpejtë. Ja, ja, rriti, rriti atë, ani rrim e mua, po më sprekti kur gja. Pse më bëjtë përdo në shpitane janë? Në shpitane, po, po hajtë se jeri i bëllë gjënë këtë gajlin e këtë punë. E besa, edhe të bëni mu ty, ka gjatë dhe punë, kom su edhe anë. A, në shqyër që i kim s'lu punë, po ja, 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 rrë, rrës dhe i kry vetë, në hajë. Po hajde ollë që të pak, hajde. Pa i po tuk në bëra, ishe qëra për shëllë shi dhe me ra, e ti kishë nga kry, se tani du të me një dhe me vetë në anën, besa për së fyrë shka me banë. Po hajde bëra në gjëse ti si shpota, je krejt vetë për kryin t'i dhe. Masë e është së fyri i parë,
Ma mirë pi kryj që të pun, e tani folu masanina. E të në gjëti se du më dvejtë edhe dishka, e tani i kryj në bakë këtu. Hajtë bërë se punë në gjëneve që shalla nuk i jesu. Se valla dhe me ty po knosna, mu ke bosi mutër. Masë jo në mutër, jo, e kur për të kam ty sa në mangë, ty bës për kam. E valla, të vonë ku ku marrën këtë djerë, e të kum gjithë tyje, këtë mangën e mutërës vogël, ma ki hjek, se kum besu që lidhën që shtë nga dyja. Lash mutën e vogël, atje të baba të nana, po shqyqër që gjithë aty, e shqyqër këtë shpia që të kena. Po he, falë, qka kime më thamë? Valoj bre, hon, dish ta më të vetë, dish ka, po hitë se dish ka vë dufë më pagë të. Ha, të këtë që më fërë. Po mas i sot që fyri por, e mas i krejtë shpia ju në po i nënë, dish ta më janë njës bre dhonë me i nu. Ju, bre, a ishe po tjeri e je, pi ko, kur me një nu balë, as më sotot që hinë gjina. Rritësh, se dhe besas, më nëshë mësë me një nu krejtë, me lanë gjysë të Ramazanin. Hajtë që të ditë shenjë të një nëjë edhe të manë e ki, hishë më s'ki gajle. Po ju bre honë se valoj edhe po më vjen keqë që krejtë shpia i nushë me onë me hongër bukë para juve dhe qysh shumë keqë po më vjen. Po për shka mi po të vjen keqë, na po mujna, shëqërat po një nëjna. Po në vesë edhe nonën po spedia sa e shka po më tëtë. Ani që shkojna pra na hina të nona e vesëm, e shka të të dha, ja. Hajde dhe ti me muve që më që janë i mota një të se brena në borë, jo borë që e lashkë, jena më rëna. Po mirë ja bëne. Po se vashë e përda me kur dishka me tyje. Folqika janë, ne? Dhe është në më të vetë dhe shka? Folqik? Dhe vetë edhe honën, po honë, ozi honë, omo? Shka u bo, shka po dënë me më vetë? Folë, se për në tutë. Mësë të të brenë, onë se sen së shvalloj, po honë më boni pak bajatë, të thash vitë vesë edhe ty. Di, mos keni bo fjallë me nusën. Ju, me ko flakë të për fjallë. Kërë shkujnë metë edhe kësoj, gjithë për keqë. Po më tutë i bi full, he, shka po dënë me më vetë. Jo prenon, po deshta me të vetë. Deshta më janë isë me inu ato në Ramazonin si vjetë. E bre, bi se më tutë. E qka të ta hona? Po ona ma bo një bajat. Ta i e re, ki vakt, s'ki gjynohe. Qështu? Qika nones mirë të paska thonë? Bjoti alo e re je. Ti veç keq me nonën më zbënë. Se si të bënë se vapë, është njësoj, si kur me inu. Po me nanën ti, pritë se i e re e bollem rishë, e nëzash sa të dush me inu. Po në bra, asën kërkujt këtë si bëjë. E masë ju tonë shpia po i nane, onë me hongër bukë, valoj s'po kam qefë. E bi, unë e di. Amo, na me zorë kërkush neve s'po nashti. Na jena mirë, me shnetë, po e se to pe inojna. Po, a di qysh? Hajtë ma mirë vete edhe babën ti, e këqyrë që ka për të thot edhe aj, se mune më thot na i sana, na i fjallë, Allah i le ma mirë, vete edhe ato, e si të thot aj me inu, nisja dhe ti bia me bashkë me neve. Në babën me vetë po, po, më se den ku është baba? Baba ka dalë, po, ta është visa s'ka ardhë, bashkë me djemë, bile du të më ardhë që ta është bi. O okay, kësë punë ganë, se veç të ne të mdoja mi pas një nuk bëllë, nuk kanë për ta. Po të shuka te, kuj nuse. Ma si po të dojmë, ne pja merë meni, ja? Ani, ani, hajtë që ka të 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 baba vete, e vendosim të një. Që non, edhe djemë të erdhen, si me të pas një ty të fojnë. Shqyrë, me bi që erdhen, se në këta erdhen. Non, a mërzite. Jo, birë jo, a mujtë atë ju? Po, po, ka dalë. A e në lodhë? Jo, qëta i më lodhë, jo, hishë po. Shqyrë zoti po në animone, jemi tri ala, mirë edhe në seri po punon, mirë ashtë. Pi kujmë që ata punë baba që përna thotë, mirë ashtë, mirë. Shqyrë me nana. Cka bono i nonë? Nana hitë që gjithë ditë po rri, esens po bëj, nuse po mi he krejt hona,
E përsa që shtu edhe ajshë ja pishkon kam s'pjall shën, ma se po mësën pisajnë atybe, në ka qëllun mësja për marak. Po knaqe edhe vallaj. Valla ka pisho që përshkejnë si motra këto dy jetë edhe mu zemra po më knaqet edhe une bashkë me këto po knaqet. He, non, bre. Kupinim edhe na këta fjall, edhe ma shumë po knaqemi. Po, valla me nana. Se... Këta dyja, gjitha kanë qumë mirë, po kupinim edhe na këta fjallë, e shqyqyrë zotit, pëdhejmë, haj, mësërë? Ja, qashtu është valaj. Qashtu është. Se me soj këmë po one, aj, motra me ka, edhe s'mujnë me që në nëstëp mirë që janë të shku këtu. Shqyqyrë zotit. Po e shola ju zgot, e... Ja, asë në vend motës më ka bo. Po në sartë, ja pëse s'ka një kafe? Kafe? Po, valla, ka një kafe, këshëm piqë tash, jem. Ja, ja, mos u gut na sërë se edhe nona e din nuk e kena pas në zanat pa babë me pi kafe. E ta presim në ashtë avoshtu ardhë edhe e pim bashkë. Pa, hajt bre! Valla bire jenë lumë nona që t'ka e qysh ja disht i ranin bashkë ashtu qysh po t'u ti është. E baba në ashtë avesh sa s'ka ardhë se dhaj moti ka dalë film as juve e me siguri e dhaj Se ka pasë e natë mu vënu, po në ashtë ta ashtu ardhë. Ku me ditë ku ka me të se, jo, mu vënu, se ka zë natë. Ku me ditë ku shku, ku me ditë sa vanohet, të gjimë dhe kafe që të? Vjen, vjen, që të shku. Ani, vjen me nanën. Ani, ani. Qa me bo? Kada ka dalë? Haj, Naser? Po? Më s'ka shku me ka orat anina se... Se pom, na që ne i kem. Si ka për me në orat o birë, jo, jo ka orat. Ja, që përdo nëse këqyre se... O të më duk një thamë... Pa dhe nëse se... Në përdo nëse që... Dil nëse dil këqyre me nonën. Pa për vjenë se nuk... Ska ndohë kësut për hajtë. Hani nëse hajtë këqyre, këqyre anin, hajtë... Ja është të betë mësë... Vjenë, vjenë nonë, që... Në boni marak, pa po... Një për vjenë se s'ku shka... Ha, që nëse... E, bërë nërë bërë. Po, baba, më njerë dhe. Po, bi, po. Që se kesa atje Ronin, a ish mirë. Po, qka me thonë, bre, bi? He, fort ish vrava. Aj, ish rëdzu Dauti. Po, po. Aj, sho që jem aty, e besa ish vrava. Edhe fort ish vrava. Po, aj, tutat fort? Po, a. Po, për zotin, pi thonë, shu se mirë jeti, e, dalish nesër, hensish, mës njish për atë punë. Po, ishë shala, po, për zotin. Po, t'ja ullullë disa jërë dhe. Po, po, jo, me i bi që shto që erë dhe adhu me truha, truha, dherë që tu që. I fort, babullë, besa, hesh më sunal, që qërë për zotin kam tua, po hene e po del, i fort, jetë qëto ditë si zënë kur, edhe djemë që qërë po punojnë, punë për t'i kynë kur fargoj, leski. Po, për zotin, sa të nëmë komët, Asë një trosë du më nëllë hiqë. Jo, la hiqë. Hiqë. Besta o nësërë që tash spudohët hiqë për islamit. Aj ma i malë për me një kam su punë për te, po lë kënë për kam ti në atë shku. He, po, a di që a thënë? He. E që rrushi, rrushi në piqët. E, valaj, po. E, nështa, nështa si ta she... Po, që që jo me pika djali të banë. Se për zotin a i madhi, a ish për shkyhët në punë. E, lë kët, me lën punë, dit, nat, Në punë, a kanë ardhë? Po, po, visë a kanë ardhë. E, shqyqyr që kanë ardhë, hajtë. Hajtë, bërë, bërë, nështë e i lullë dhe ty, po, shë pak. Hajtë, që mërëna janë vë ato. A mund dole? Po, po, për rini. Ma, bre, mojte, pa. Ka ke jo, pa? Po, që e me mirë, ka kesh? A pa s'kitarës ju, a? Po, po, na kemi arë, po. I kujtu ma ato pun që... Na thaje ka arë, ata, ne? Mirë, ani. Qato vija që na thaje, bab, i kujtu ma një pjesë, dhe një pjesë nga ka metë. Ditë tjera e... Mëse ki gale. Njeri jam unë erdhe. Po, po, gru, erdhe. Po, po, po. Ka kjo, bob?
Dauti. I shërdu që besa i zhvra. Po ju thash aty në të shpijis aty, ja marë se s'ka gjon. I zhvra, mirë i zhvra që besa. E mu i Ramazonit, e nashta zoti i nimon edhe ati se... Inshallah, mo, inshallah. I zhvra, bukur i zhvra. E gjesh, mirë, mirë. A ura atu pa? Mirë, pak po. Pak po. Bani, inshallah. Në desh pa qare mirë me shku. Po mirë ki po, baba. Se aj, për çka do të na kardh? Ja, po, po. Ja, që ashtu. E u deshte dhe unë me shku pra zose, zbojke, se oj gru na plesh për zotin. Mos me pas shku sot, nesër Ramazan, ty me kishëm harru, hor ishim bo. Hor ishim bo, kretë. Mirë ke bo shumë që ke shku, inshallah i kalon. Amin, inshallah. Se gjunav, Allah. Zotin i një mothë, baba. Amin. Amin, inshallah. Po, po moj keme hije me dolë bile vetë? Për Zotin, birë, të i një mutë shpijës, po. Për krihesh për kapshin. Po, për na dhe pleqë. Pak na murdu, qaq ma shumë s'na duhet. Po ku bash në Ramazante? Që dhe, hajtë. Zotin po, i një mutë. Amin. Plaki, nuk duhet shumë me dalë. Muen, posht për pjetë, posht për pjetë, po. Qa me bon? E me bon. Po flet për Dautin a vet, po delan e anena posin. Por u jo bab, rika shpija tash se edhe Ramazoni u ofru, e pak ma shumë ka shpija me ne. Mësë u mundo shumë. Se edhe mësë pëtë mundon, pak e ta kalojmë edhe që ta. Po, pir, po, shala. Po, po. Qa me bon? Ta... A pat paku që aty... Po, po, që me... Hajnë prebi ma, ma qitë do u që aty. E me bon, qa me bon? Qa bërë, bërë një. Hajë bosh. Zëlla, ko ke mërzit për bacin daut? Zë po të shënë ftyr. E ti që e ki aran, ko gjatë mirë, po më se mërzit vetën. Se i kalën. Po që ato akun pas shok, bre, birë që aty. Të keqen e të mirën gjithë me tonë kemi da. Po e ke po se, kime po se... Qua të petën komë të vetë, a e vjene, kime shku. Po, po. E më se mërzit vetën. Jo, marë. Ishala, në mujnë e Ramazonit, se o... Muj maj miri vitit e nashta bu në daj ma mirë, e sigurisht që ka me bo ma mirë. Po, po. Po me në nëzër. Po, po, mirë o bazë. Po, mirë. A, bre, bi, bre. Pashe, qeri ke cita. Tu, bre, kure qeri. Si, ketëshe qere ke bo. Eu, eu, gnoce, gnoce. O, Bob. Habi. Deshta më vetë edhe anë, deshta. I, hajde ta shojmë qa për do më vetë. Ujnë ma kështë qitë për qefë. Ujnë e krejt, po e vetë edhe nonën me honën, po si këtu dyja mo, veç bajat për ma bojnë. Që, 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 që. Ani ty kanë gjithë me da bo baja e kukë. Po ti pyte mamën mërëbi, pëse po për lodhësh me të... Hajde, hajde kumë, qatë do më mbytë? Po, masë nesër di ta porë në Amazonet, deshta me inu odhone si vjetë. A je me në mirë, bi? Ramazoni nuk o me lutë. Ramazoni ka shumë reglat forta. 30 dit mës me ngronë, mës me pi, mës me folë keqë për tjetërin, me bon mirë, minimu tjetërin, besa dhe me dhonë sadaka, aj që ka, normalisht aj që ka, aj që s'ka, s'ka që ka jep. E, unë peshër që pëta konda, e që besa, po të thomë, nisja. E për artë koftë, se birë edhe tin që të vakët ja kemisë. Bob, pak nështë ta pëtë përzina, po mësë është pak e re me janë njësë Ramazonit.
Po mërë punon pak. Po mërë për e rejo kje rëtë bocit, tani janë isë mon Ramazani për. Ajtë se ko vakë të bopke? Jo, brebite mi jo. Se edhe ju në qëtë vakët ja keni nisë. Bile thuhët se femnat hinë bëllyk ma herët, po ju keni harruë. Bi ti sonte që është së fyrë me ne, Zoti Kabul i shala ty, e gjithë neve, Zoti Kabul në boft, mujnë e shëmë të Ramazanit. Amin. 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 E i shala kemi bo dhe i sente dhe na me dhonë për Ramazan, se Ramazan duhet me dhonë. Ja ki pas zanat, gjithë o bavë. E i shala edhe na e trafikojmë. Po, bir. Duhet. Në u gëzove të ashtë që kemë mëjtë Ramazan? Po. Ani, ani në serëm, se hiqë më së gjigallë, isha Allah Zoti ka bulë të amon. Fy me batë për mu, të gjithë, vëllë. Po, po, ky... punën këka se ka, me folë. Ani punën, që sa thajera më ka hisët në dërë? Le, le, se, babë. Po, bir. Mero pak me në serëm, se... Ana shta e kon. Baba, si tash e din çka thot. Na e lip ke kofeton me këtë çuhet nusja jote në Ivan edhe mos ma ngucni sugarin. A po, se peç jam marr jam të lip një kafe. E ty kën të prit deçi tash. Valla po, po, çfarë po të më pi? Me shicer apo shicerica? Te Dauti çaty besalla ty s'kesh bash për kafe, po ma bon një kafe, m'ka knaqë. E tash, me pije edhe njo, na pleshë së një pimë shumë shpesh. Po ju si doni pini për mu... Që zba të rafë, s'pitojnë me qitë, që shtë kiqenë? Ja, ja, se masi ka pi baba, e une nuk e kësha pi hish një kafe, se e batëm me në babë si rani që shë ka. Ja, po, po. E pika një kafe me nonën bashkë si gjithë, e me thonë drejtën të pritëm edhe ty. Po ma si s'po dojke, paske krytit e baca dhe hut? Po, piva aty, po. Unë përvejti se kësha vi, shnosh. Ani dhe hajtë, në më ja, veç vetë s'po pija sëne? Dike. Ja, s'shkon vetë. Ja. Mirë që e kime nuaj, nuk se falim dhe. Në nërkushe. Ani, bab, o, na s'po pijim, shnosh. Qa ka vale. Bob. Hamir. E, mos dite, kush i vjen të ponit për këtë Ramazan? Se nuk i ka në rovjet, nuk nga bëhë sholloj, su ka përkosh. Jo, vjetë të birë. Po, ka të ndihon si në kodër këtu, e që besa edhe i ri, kur jem konun, male kemi pas këtu, s'ka pas të ponë. Po e nishim të ati ka të ndihet atje, pe din të rukështaje s'ku është, unë i ke mirë tu. E besa që ja dy vjetë edhe ata si kanë ra. Se këtu, në kartun tonë s'ka pas. Asë një vjetë s'kemi pas. Bob... Se ku mardo në këtë vend, s'ku më një të panë të vej? Ja, ja. Oj, nëse, po lene se ky pesjel e më s'po ka qërë vetë. Lolo e se... A, ky, ky i disanët, ky i disanët, ky e më ledzo dhe trunit. A, dhe... E, më shkejnë me në Bob, po s'pedim ose morë, se për të po kam qef miro të ponit, të Ramazan. Po... Qe të ponit, se... T'ka shku në mërë që kjo punë? Po, lade, e dy qështë e shama jetën me të banë, ta... Ki si besoj? E, qju, këte... Po, nashta ja donë që aty se punën për ka iqë, po... Mirë thush për zotin... Biro... Vaj, Bob... Të poni është... Shumë diqka... Përgjështi e madhe në katundë. Po e di? Se... Me të pon... Kalzohet iftari... Me të pon... Kalzohet syfyri. E... Feja nuk e dronë... Hajgarën... Jo, në Ramazan. Jo, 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 zëtë mëse ba. Kur bjerë të poni... Dë me thonë... Ka si rezoni. Se e zoni këtu s'nijet, për që ato ka me të poni.
pse hosh s'ka pas edhe s'ka pas minare në për këtë katundot. E të poni kur ka ra, në më thonë u boj iftari. E tash, une që tu së të besoj shumë ty. Jalla Bob, besëm shlijer se pej fillimje dhe në fund, po kam qef, une mi mor të ponin. Edhe, nashta në qetë në i kosh në i sena. Nasir, baba shumë mirë ta, për me qitë ti vlera mama mas pari, është se vapa. Po, a disa se vapa me bon, Bob, se mi ki thonë do fjallë mu e nashta kënë si ka një herë. Ja, pa, e se di. E sa se vapa në fiton ti këtë Ramazan me gjutë të ponit, po ti më se menoha ton nëse të qetë. Kush donë, hinë se vapë me ty tjetë. A mi, kë, mi, mi lypë këkujt, asë më zgabohë. O, jo, jo, me lypë, me lypë. Asë më su njësë me marë të ponin, o, bo. Më shpë dalë të në tjerë me lypë, ja. O, jo, me lypë. E me marë atë u për vejtë, po që më qëtë diko është diçka, në këtë të katunë jo në kemë plëtë njerë që janë nevoj, e ju vynë. E që ato, që ka ti marrë, që ato me që? Djali, e në që, që ato, lumja lëna për ty, o, mashallah. Këmë dojë që për vetim, që për vetim. O, mashallah. Bo, mirë është, bo. Që tu? Se dhe unë në është au guta, po, mirë e paska me. Ja, që tu? E si ahu që asë në notën e, bo? A një birë, si të ke vendosë, kujtoj që, bon. Po zëmën e mirë ki ti pasha zotin. Inshallah të sel zotin. Ja diçysh, diçysh që ki zemrën ti. Inshallah, inshallah. Ne ju dy jam u lavat mua. Ja, ja, ti s'harrojna. Po çfarë më shpër zemrë që shka me nuk aq mirë. Më shkoj kën mëna diçysh është shavetë me tupan. Bim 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 të lajmëru krejt katunin e Tërës, kjo biri nënës bre. Bravo, bravo nësë. Herë me me ti, u du të uj me dalë me marë për jashtë, që tash në si fyrë duhet me dalë me të përnë këtë katundit. U rritë djali. E, qërë ki, ku e të uj. Së vështë të përni ki, vretë larkë. Ja, bravo, bravo. Kër ta njës një punë me dikat, s'ko qërë, pa dalë njërë. Hajrë, ishala, bab. Ishala me të mirë nëse, ishala. Kabul të abonë edhe ty, inshallah me të mirë ashtë. Krejt ve inshallah. Nga dhe ma ojshën se vjetë që pja njësë Ramazanit, se ifte. Kur të qovë minë si fërë një sufër, plët. Mashallah. Zotin a pranoft, inshallah. Amin. Amin, inshallah. Ramazanit. Bitemi, jeni lodhë, kemi mu qovë si fërë, Besa, ai hala ma herët se na. Po, ndët me dojt pak ma herët, ola. E, qonu, shkoni kret bini me fjet. E, ishala, qona së fyrë shno shemir. E, ishala, zotin abon kabul kretve. E, kret, fes islame. Ishala, zotin kabul ja abon. Mujnë e shemë. Unë anë i me. Amin. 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 Ishtë me dvejt që ka me popër së fyrë. Po, i harë, në nuse. Hëllë. Që ka të dush, Bibon? Po ka të zëmë ti, që ka të uspritaj, po që ka po keni qef jo? Ama, dhe na që ka të bëjsh ti kemi me hangrë, na tonë, ti jemi të hujë, s'kemi... Që ka të mërë me emi? Ani, në në hajë se me në... Jo, e di që qatë banë kjo, mu më hona. Eja, për shepen... Krejti ka marë kjo në dorë. Po, po, në diska të mirë se kemi edhe... Po, ma si e kemi... Sugareshëm, po, me bismillah, diska të mirë, moni. Qonu, hajtë se me njura. Hajtë, hani ka dalësh, hajtë se... Qonu, ishala me ajre, me të mira. Hajde. Ti mos harro, ma herët, tu ponit mund që u me shku atje. Hani, hani. Se ke marë përgjësi. Natën e mirë. Natën e mirë, rajtë. Natën e mirë. Allah i të manetë. E, bo qëllë, na maj plak me shku. Mira hatu ta esh në të plak se. Mosu bosh plak se. Në qohësh. Ullët kur je dhe në qohësh i lëth. Lëth dhe pra se pleq moj jemi.
Vala bre bo, bëllin her shumë je. Pe qa me bo, bebi, dikush duhet mu qurë. Po, shë qërë që jeti se kum një derën, qa të emra nërmen që duhet mu qurë në sifërë dhe one. Po, edhe ty pëtë bjerë që herët mu qurë, vetën 30 ditë. Me bo si fyrë. Një herë në vjetë, okej, okay, s'ka gojnë. Po, po, një herë në vjetë, po, po duhet mu quhe, mu qele. Ajo plaka sënë pëtë një mon hiqe. Ju, mërë bo, po në dhe se lato. Qa bo, ka bojo. Që edhe aji vogli, duponit aty, duhet me pritë edhe ato ka pak, e për duhet si fyrë në ma herët, se aji duhet mira duponit. Për shka këzut që të djem e nëmëse, edhe ja, e marrë qifën e vetë. Bob, ndashni se e unë pushim? Jo. Të presim, anë ku presim. Shkoti, firja të atjerit. Edhe finxonin merre që aty e lash, e kishe bo për qefat kafën. Pas njëra, Bob. E firja ata, edhe duhet me pritat djalin, pa tjetër duhet me prit. Qa me bo? Inshallah, Zotin e bon kabul, e si vjetë e kemi edhe një ma tjepër, atë sugareshën. Edhe ajo që syfyri shala zoti ja pranon e na pranon të gjithë dhe këtë muaj që jenë të Ramazanit e shka me bon qështu dhe kush s'ka dhe sofer besa me shtruve e na që to që e kemi dhe të dajmë i kretë për gjysë. Hajde se duhet me prit edhe atë djalin. Hajde nukëso, hajde, oh, hajde motër, ka dole. Bob, a ki pushu i qajon? Po, mirë. Besa, boba ma i hershme. Ju, thash mos ka nëjtë dhejnë syfyrë se... Ja, po që aty duhone, kafe, të pije. Plakën e zu gjumi që aty e thash syfyrë i parë, si djetë. Nuk si a re. Ja, po, ja. Sa natë e ka pasë qëtë. A, e që ti që punie është e qërë në sifër. Po, me bismila. Edhe ty bi, inshallah, Zoti Kabul të abon. Jo vesh ty, po të gjitha ty në që janë nisin për herë të parë Ramazanin. E inshallah, gjithë kanë që ka me shtru në sofer. Inshallah, po, edhe ty, edhe krete, babë, edhe motërës për herë të parë, masë nga është, inshallah, Zoti Kabul, motër, e shkoftë marë. Po inshallah, po inshallah. Po ta presim edhe atë djalin i trondash po, qytoni. Po, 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 që vjen, vjen, po, po, vjen, vjen. Lesa, veç njeva të ponin. Po, që të mahal kam rrin, vjen që tash e... Po që ato dhe unë edhe jashtë pak keshë po, pashe, po, hajtë po. Mës të nalim edhe pak. E, që nuk janë e të them që atë bukën. Ju bëftë mirë. Qërës, po. Hajde, Bir, hajde. Hajde, Nasir. Hajde, Lula, hajde. A u lodha, Bir. A, qësh më ka bon dora. Po? U, ish zërbino të ponit, po? Po, e. Veq ish për një njënjë interesant, ha? Po. Diqysh për të knatë që ka edhe shpirti. A i pa qysh kollën kanilat. Po, bre, me lodrën tante, bam, me të ponti ata kanilat të u kollë. Ba, loj, bre. Dishysh që është ju thash ma erët shpirë, ti po të knaqke. Nëse njëtë ka vërru sonë, në ty e... Nëse... A e dishin bile që ti vi pjena jo? Ola, bëllë. Për... Ty ben disha gjon. Ja, po s'ka një jo mirë. Se se kemi bo me zonë ti... Jo, për më nuk kemi. Po. E marrin vesh niftar. Niftar, po. Niftar, e marrin vesh e të shkojnë. Drejtë, e kanë me të ru. Mirë, a pjenisim e bismila. Hajde, hajde bismila. Zoti Kabul, inshallah. Mirëmi. Hajde, inshallah. Qërë ma qënë, une... Këtë bu? Jo, ajtë, unë s'pëtu se... Ma let, se mos përna pengon krypa... Ka më e më shqibrit, bo? Së ma let. E, Nasir. Ja, unë e përdu me hajtë. Se i thash nusës, s'thash ta me ndërprej. Që i thash Samir, për një të pani.
E mërbër s'ka. Ku ka më mirë? Ja, lasem më mirë atë më mirë s'paska. Bash vëlla. Pasha zëtë. Bire, se vap është. Se vap i madhë. Se vap është. Shumë se vap. Po, po, po. Se a disa njeri mundër me metë pasyfyrë. Po, kështë ja? Po, inshallah. Bile, bile, po më shkon menja dhe une. Po, hajtë më sinë asirë se qështë mirë. Pi thamë edhe nusës, kur ta një zlohën, tupanin e këtë katuni, knaqët me këtë që apo bon këj, s'ka ma mirë. E nëse shqyqyrë zotit, ta ka dhonë këtë mendje, e për nga bëj shkrenarë ka pak. Se dhe baba për shqyqyrë që për njëtë shumë mirë. Po, për zotit. Po, ja din rrenim këj. Ti se dish pëse? Po, gjithë ke thonë s'po pënër. E, këqyrë? Me që ta, u kry puna. Hajde, bab, na boft mirë, krejtve, ishala zoti ka bullë nga. Amin. Hajde, na boft mirë. Amin, ishala. Bismillah. Ajshe. E, bab. Bi. Ta e din mirë, është syfyri parë. Ti duhet të bësh një lutje me të bësh Zoti kabul Ramazanin. Lutjen të këkaldu nëna cila është, po për çdo natë në syfyr duhet me bëhat lutjen. Edhe niftar njësoj është. Po ishala Zoti ty edhe këtë neve në bon kabul. Amin. E inshallah ne e shnet e kretat mirat. Amin, inshallah. Amin, inshallah. O, Nasër! Nasër! Po, hajde, o, Gjumash, hajde, mo, se... Unë në qëva, batë? Po, po, unë në qëva, po... A, na, pa s'ka morë, se t'mirë. Vlad, s'kena meni. A, po, shohet i hiq, po, le, Vlad, e asi, po, a mujtë më shu hiq? Po, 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 ja, po, prit, gjithë. Nasër! A shkojmë i krymë që da punë që nga kanë metë se masion është edhe Ramazan. E shkojmë t'i krymë ma ere se për në zënë tërë e mandej iftarin do të shpija me angër, me familjë, me këtë. Pa i shkojmë në mërë vlo? Shkojmë. A shkojmë? Shkojmë me ledhe në kalet dita pak. Shkojmë. E ishala po punon sot pak ma mirë ma shumë se... Ja pa, ja si pa se se do të më lua pak që në mes dita pak se dita e parë pak është të shtirë, po... Hajde Nasir, hajde se edhe flatë, mirë koka koka, hajde shkëm me këtë. A pi marrëm atu? Po, po, i marrëm këtë, hiqë më se këtë gajmë. Këtë
Hai, hai. Tu zici aty? Le grabulen aty. Hei. Nisa pe ce sojna, se? Ti këshyri pak që knena. Ti nisa pe ce sojna. Hajt, hajt, mos sot ti musha me bo, po le grabulen aty. Ose... Naser. Po. Mere ti grabulen, shko... Heki do leta, do që ku kanë met aty. Fletat kanë ra, e pastrojmë se edhe bëhet ma mirë. Ani dhe? Hajt se kemi shumë punë sot krym, e mëstrim shumë. Mos jep zarë se unë tue shumë tani. Naser, masi është edhe Ramazan, ma mirë mos me fol, e me punu. Po, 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 e që kam për ty, edhe mos jep se tani unë tue shumë, unë tue shumë. Po, naze iftari e ti krym punë ma mirë, ma herët. Naser? Po? Kur ta krym këto, shko atje, meri edhe kolli me një vend që ty vesh këshyri rrujse. Me molja? Pe kolli shmolin, pe bësh një budalaki. Hajde dhe. E baba na mytë këtë, mani. I brevlose unë qaq men kamon e di. Ani, ani. Se kolli molin më stani një që. Po. Naser! O! Ko që a ki marrë dorën grabullës? Aaaa! Po a di qysh? Ma vonë vim prapë. E ti e merë qatë pjesën ma shumë fleta ka qëkoj shka si. Une pëmë i regulloj. Ti e marrë qatë pjesën, une marrë këtë pjesën. Se ndohët qysh po shijet, do në mja nisë me punu si gajrit. Po bre? Se... Ja, e qëta shëtë ma doshtë punë, ku peti. Ja, si... Po, nga? Po. Pidojnë a kështë? Ti mera këta poshtë, unë e marrë ata naltë. Edhe s'na bje mullodhë shumë, edhe e kryu nga makalaj. Ti po mësën mua. Hajrin s'ta ku pa kure, pse tash i hajrit tash. Hes më shko kuj puna ty më s'fojt shumë se baba në mytë. Ha, kur s'ma këtë këllohë. Hajde, hes edhe iftar është. Sa është ma herët ti kryim do punë, hajde. Po shko i pikolli që të që atje naltë. Ani vesh kryim, ani nase vesh rruju se... Pe bënej budalaki! Ajt brevlo, më stani! Pe kol, malin, hes! Ani apo shka ti kalle? Ame ty! Miro, ha? Miro, ha? Naser! Hajde se bolë këna punu, sot e vim mas gjysorët. Hajde shkoj përshoj baka dhe vim pra. A vina o peta? Hajde vla, hajde. Qaj e mërë të botë i këtu? Allahme që, qyra pak që të, të ashtë më spazojnë a i punë në i sën, ty be kështë orë bulë që të. Pati. E ku e ki vlarë? Ty be aji që të të gjonjat më zga bëpësha, shkoj e mi këshur gjonë, e që të më nore, mërën. Mirë, anë i mire, që kini me bo ma vonë? Vallahme, si del, aji me shku edhe një vij në kamet që të në gjysë, e më shku mi qeni vi edhe kur gjo mo. Po mi shbo. Atër... Kojnë? Shko të nga te... Te Salihi. Salihi? Po. Sirve për iftar. Thuj t'ka bo selom, thuj baba. Hajde për iftar, sonte. E vallaj, bëdë mirë. Bëdë mirë pas ka shkun me me. Pa qa me bëj vetë? Edhe së kom bëti, edhe vetë. Edhe i vetë, am qa ty... Kishte shkulla e qetri, pa ti Ja, ma ja, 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 ja
Se s'po mui me thonë nërse ti, na. Aj, po punë ma shumë, se unë e falirë dhe t'valo. Po shkoj unë e sa hura. Mirë që me pradhe. Ja, po, ja. Dhe po shkoj sa hura. Thuj t'ka bo se lom, ma herat dhe t'vjene t'a bojnë. Po, edhe fani, na i mua vetë. Ani, po, vaj. Vaj, vaj, zote je për zote. Ev, kur s'ka t'je, e sa një vje. Ev, kur s'ka t'je. Ani, dhe. Hajde, hajde! Hajde, excited! Hajde, hajde, excited jemi! Hajde, ojna ser, hajde! Qështë je? Mi se kjo? Hajde, ullu pa! Po! Po! Qështë jene? Mirë, bre! Prahat krejt? Mirë jemi! Me i dore? Mirë, qështë! Ane bre, qështë! Ti e mirë! Mirë! Baba qështë? Mirë! Apo mundët? Po, po! Mashallah i koftë! Qështë katrej? Baba, në gjejtë ti! Sonte me orë të na për iftar. Mirë kështë e po me orë, edhe kështë në runaj laf me boben, edhe kështë runaj të pak, se ko shë amat e sikon. Po, mërë që shëtë dhe dalë, zotë e odhash bërëshet juve, se jeni konë shpi me zonë. E, besa, më keni në ru për shdo sen. Bërëshet pas, e mu me më folë, po eci, se o të më pritë edhe i vlo, këna me shkua dhe pak dhe i në ora një vimi qelë, edhe... Pres, sonte, hajde ti pak para iftari, bani nëj laf me boben. Po, dalim. Boni selion babës, e ju rritnira ti, edhe ty që t'ja arme në ti. Falë njërës shumë. E ja u këthej shumë për t'mirë. Shumë falë njërës. Kalof shmire nëse. Hajde. Zoti druqë. A për janisë më përshkënej? Jo, jo, hajde nëser se... Tyre, vijat bojnë këtu se nga kanë metë dhe qëto vijat i këmë e më stilojmë edhe shkojmë adi. Hajde vlo jam kada kada se... edhe pak kemë. Vështë e krina se shpejtë se u vo këti i thorit. A ta marrë unë? Ja, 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 le ma munë. Hajde ti shvala i bojnë mirë. Qështë të të shku? Hajde nëser, hajde. Pejtë që ti shtanë? Bravo, bravo, ja ke marrë dorën kogja shumë mirë. Hajde ti këmë ma shpejtë vlo jam edhe... Shkoj ma nina, qëpi se nga preta dhe po. A jam të e po mirë? Mirë është, mirë. Hajde, hajde nasi, hajde. Pak ma shumë, shkoj, pak ma shumë. Bravo. Bravo, vlo, bre, se... Sot nga ki knash. Jam ljo pak. Hajde të dhe nina, ma ndi shkoj, hajde. Vema mu, vema mu, nasi. Vema se... Ty, me ta fol një fjallë, dogo si ta në ditën ki punu. Qëra, që nasi e buri, be. Allah, Allah, u t'kua këta. Ja. Duhet me shku pak në rëndë gjyshit, se gjyshin e kena pas punëtor shumë. Po, ja po. Po, po, veç edhe na duhet pak. Mi pësu që të vija, bile. Mirë është. Na ka marrë fladë. Betë ku, ha? A thumë që kam bo për iftarë sonë te? O, nëse. E kytëm edhe që të vi sotë. E për iftar,
e diti gjith nona ja ka pa zanat. Allah pa. E ne pitën e sen. Aaaa. Na ka bo. E fart. Që? Jam ustu ma shumë se sa më untusat. Që? Qa po thot vlovi? Kam terë, buzë. Ma herët ma përpara, kam punu tanë ditën e parara, e livadhe, e zoti i ka një mu. Pa. Se, ja, pa. Kur t'je me Ramazan, edhe punon, edhe t'kalon koha, po edhe zotit një mon. Jela pa. E më se meno shumë lekto, ujin, po hajte po shkojna. Le vinë se edhe kam i rotu ponit e valoj, konsumojnë tani. Po, po. Hajde, se rani qështu të donë me tupon. Hajde ka dalë, hajde. A i bina këne në matro bre? Jo, jo, hajde, ka kemi orë këna me shku. Hajde, hajde nase, hajde. Hajde se... Jo, jo. Abat! Po, abat! Ohoja! A e kësajde, ajo? Po, mërë, hajde, hajde, mirë se t'ka për zoti. Mirë se gjetëm. Qështë? Mirë. A e mirë, ose? Mirë, mirë. Dik. Mirë bone që jërë. A po mundosh? Po, mërë, qështë jo, hej, po, hej. Qështë jo, dhe, qështë jo. Që tu, do vjeta i kom. A një mirë, shumë. E ju qita pak, thash, edhe me kalu kohës, se kom bashkë edhe ata djemë. I këshyri që ashtu, po unë hajde një troqë ati mjë qitë. Po, sa të mundësh, këshyri, edhe u kohën e kalon ditën, po dhe përshnetë o mirë. Po, për zotin, po. Ose e në kom tu o mirë, o. Po, Allah. Mirë ke bo qikarë. Hajde po, him rënda e bëjmë muhabit deri njëftarë. Po, falimerit për juve, hajde, që më keni thirë, e zoti u shpërblef me tonat mirat. Që ju ka shku me ndja të une. Po, Salim. Se e di gjithës më keni lonë, po jo, përgjohisht. Sa herë t'ki i vakët, në gjithu të na. Po. Hajde, po, hajde, ha. Prinë, hecë. Paliminirë të ti që kjo arë, Sali. E bëjmë tro mua betë që aty qa me po. E, Janisi edhe shi. Valaj Naser, Janisi e kena punu shqyqyr zotit. Edhe, nashta... Dhe zoti për në letëson pak se shi... Pobre, pobre, e ka platit për Ramazan e ka bobe. Sot në ka shku mirë, dita para i shala me harë me të mira. Jam të u që dit me ty. Hapa. Valla, oj, besa jam të u që dit me ty. Se bërë nëse që ka bo. Gje, jo, kështë të subon me sen me jetin. Po, dyqysh, qësh aset në orë, kër e kop një pun, i jetë me shpirë, dyqysh, va. Pa din, krejt vullnet je. Bërë nëse... Valla, oj, po. Po vëlloh unë e ki Luan. Ja, di. A ti se e më ki thonë. E, a i në mërë nëse edhe shi edhe... Vesh pun, vesh pun. Nashtë edhe gjyshi t'i ku nga. Nja po. Sa e ka punu në suka në alë, vëlloh, hish. Hajde, hajde, Sali. Mirë se t'ka pru zoti. Mirë se t'gjeta. Jepja. Merhaba. Merhaba. A mund dole, burë? Po, po, ka dole dole. Ejo, ejo. Ti? Mirë. A po mundosh? Po, ma qështë jo, qështu. A po mund një këshyrë punë të shpisë? Paj, ata djemë besa ma shumë për këshyrin se unë gjithë ata në punë jatë. Po, va, mërzite. Po, mërë, hajde, hajde, a u lotë jo. Po, mërzite, a mujtë e ti. Ejo, a erdo ta? Po, erdëm. Qa botë? Po, babë qatë vijqe e patë me ky të livadhët. E kemi kryrë shumë mirë me Naserin, e mëse ki gajle këtë punë. Mirë shumë keni bërë. Hiqë, pa gajle. Në një abonët nëjsa, në kryqët nëjë punë. Po, po, Baca Sali e kryqëm, se baba në tha një piesë me kryqët livadit një vi, pëjdin edhe ti vijat, po, Baca Sali. Po, po, mirë shumë. Po, gazor, është po, pikrym me Naserin, kada kadar pikrym. Qa me po? Po, po. Basa Sali ti a mujte? Po, po, ka dërë të ardhë. Mirë se ki ardhë, e të mëshin ti? Qështë po galosh? Mirë, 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 shqyqyrë zonë. Mullov? Ja,
nuk guxoj. E ki edhe kët puntorin. Po, po. Puntori, mama, po. Number na je. Në baba këtë mua bjetë, po, hajtë. Number na je. Qa me bo, po. Masi po punojnë, miro. Po, Sali. Po, unë s'pa mu mirë një mu, mo. E ke kryti tonë. Ke punu kur ke punu. Po, po. O, Bob, a te marrë të porni në dalë nëse gati të më horë vakti? Per iftar. E, shko, botër. Qa më sërë? Qa këtë a s'ke dhija? Jo. Ka shku në qërë, ka marrë të porni për Ramazan. A se njeve në syfyra? O, e liko, bo, po, ko ka po bësh mirë. Po, bile, mos vandohu në ma shumë, e dalë, e dhe, te kryu e dhe. Hane, birë, mos e kryu, se na vënojsh edhe shko, shko. Iftaren. Po, pikur, tash e ka njësa? Tash, pa, pa. Dita por? Dita por, prom, asë njeve në syfyra. Po, kumi, po, se mund ditë kushon. Se ke ditë, qashtu që, bile, jemi habit të dy kur ka thonë. Basa Sali, tash, ku të bjen të poni, ti e qosh në seri. Po, zoti e rujtë e to. Po, për zoti. Bolë që fiton se vape. Po. Ja, për shohën e me regulli bjerë, po, se për zotin është përgjësi e malë, është të poni, po, a i ri e banë. E banë, e banë. Bon. Allah e ku ka banë bashkë mirë. Po. Po, Sali, po. Ku ka bo bashkë mirë. Ku me ditë nështëa, edhe Zoti Vullneti për e pirin gati, saj nuk punon hiqë për këtë punë, në për Livadën, në përse ka dhënë Zoti, po, nështëa Zoti Binimon, e shumë Vullnet ka, ishala i shkon dhe i në fundë, shtot. Se, është shumë mirë për momentin, mirë shumë. Në është më lumës kuj për veti, se, se va për sa do shita. Po, tash natën del, edhe për para s'kemi pas, bës kemi një, ka një taj, ka tu një tjetër, i mëshoj ke të poni tjetër kush, e me zoru një ke këtu. Po, shqyqyr tash masi ka dalë vullnetar, mi mëshu të ponit, edhe u pkon, edhe i ri jo, po edhe do me fitu se vapesh. Ja, po, po, shqyqyr zotit, po. Baca Sali, qysh po qkon ty me Ramazan? Po mirë, mirë islam. Apo munësh? Po, ja kemi njës, ta është dita parë. E, ishala Zoti në animon, ka pa, ishala Zoti, në aleton. Na shton gajretin, e ishala me të mira në shkon, ishala. Se dhe na pupunojmë ka pak, po, shqyqyr Zotit, mira është. Shqyqyr. Pa këshyr me bina në kanë bëndë e i fërë, seni se, po më do këtë, mosën nga tiftari. Po, ba, po. Hajt. E pa është në onën e nusën tu. Pa hajt, thuj. Vodi shka, po, ajt. Se vapi ma thonë me prit në sofer. Ja, po, po. E zonit. Ja, po, po. A, shtron e sofer, si të mumi e... Ani, pa, pa, më që po shkoj. Baca, Sali, më su mërzit. E, se, sa të këshur të po. E, me Sali kështë e Dauti që aty. A, po, po venin të... Qësh ish? Ish vrakë, ish sa katu e, po. A. Po, po. Qa me bon plesnija që shto? Po që edhe mu besa smra me shku se bol ku më pas qep me shku. Pa, e që shko është i nesër, i sa problema po, e pun, po. Po tash me Ramazan, e su pingu po, shto ish njerës po, po, ditën se shko ish një 5 minut që aty e shko ish një tro dhe... Po, shu që që ka pështu? Po, po. A, po vini, o, birë... Po, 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 që... A dole, o... A mund përreni, bo? Po, po, hajde mi... A të saleti, a mund e bane ditë? Po, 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 me dhe... Hop! Pa... E, bre! E, bo, pe ki në rekshto për marake... Qa me bo, mirë, hajde, urlu që tu... Ja, ka po, si rrë... Si rrë kretë, se... Po, po, bo, që... Pash... E... Bo, bash për qefë tonë... E, po, e kemi thirë... Salin, Sali, qa me bon vetën edhe ti, s'pa mundi ma shumë bile qështu, dhe një iftare, dhe një syfyre. Qa me bon, po. A, thiri kretë nuk se, se Sali, so i huj këtu, a një kretë për iftarë në sofer. Unë e ula, po.
Ani mirë, mirë, rrë. Shkaj, babë, që... Ja, ma rrë, rrë, ishte mirë je, ani. Hajde, hajde, bi. Hajde, rrë, bi. A ka me të dhe shumë, ajo? Ja, ja, gotë, shkaj. E, shalla, shkon. Me të marë, shalla. E, thiri kretë, nuse... Po, po, tash, që. Ne të vinë, babës, tu se... Se kemi të huj, se lihin. Jo, me të apishi. Bo, a për të pas osa një qëti respekt në shtë ashtë. Delë më të këtë mush. Na kim su Doran edhe ti ka pak e... E, po që me bojëm Doran. E, pa që shëllime. Hoppa. Hajde, hajde. Ju bojt mirë. Hoppa, pasir dhe zonit dhe të bon mirë gruë, po... Jo, jo, që se gati është. A, po, a? Gati është, po, po. A, po njetë. Po, shtu një, dhe shta presim edhe djallin leta, vjen? Oni, po na, si t'ka ratu, po oni na... Muj me qenë. Po, muj me qenë. Po, muj me qenë. Haj, vjen, na shta. Po, vjen. E sali arrova me t'kallzu, si vjet edhe... Edhe ashtë ato me Ramazan. Ashtë Ramazani i parë. Hajli koft. Për harbi. Për harashe. Ishalla ta letona laj, e qonë mas mirë ti. Amen, inshallah. Hajt, inshallah, kabull, kredve nga kabull, zoti, kabull. Inshallah, Allah, sali, a ja nisi me rola. Po, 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 po. Zoti kabull, inshallah. Hajde, zoti bismillah. Zoti kabull, inshallah. Bismillah, bonbi. Zoti kabull. Uaj, u goft, mirë. Hajde. Hajde, nëse, hajde. Hajde, mirë, hajde. Hajde, mirë, hajde. A mujtë iqë? Që valoj, ka dole? Që shkoj? Mirë, dora mash lirë, sët? Mësosh, ja, mirë, mirë. Besa... Nga qitë më rëbirë ka pak sa të... Gjysa ka tunit, e ponë që une. Ah, shkët. Po, marse marrën vesh me një herë. Ishova... Ati mas një. Në ka po... Ew, ew. A se i ri jeti. Po, ja. Non? A për mërë ka pak... E ke marrë me Marok. Ishova... E qitë i mashu... Mashu mashu se... Mashu më të rësët. E së djet. E, po të mirë, po së të bo me non. Mare gishtat milion ton, kur ta prekë, nusja më po, të tijë. Po, e, hajde, sa një po për të mirë. Për të mirë, Ishala. E, Ishala në kondët. Ju po për të mirë. E, u. Edhe mërë dholë. Po. Halimi, a i velia i halimit sharrit. Oh. Gjeth për Amazon jepë. Po, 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 po. Besa njëri mirë ishë. A i mos vetë. A more i gojo, sali. Po, po. Zotit ashtof bereqetin. Amin, inshallah. Amin. Bok miro, baso, sali. Poshtir. Edhe ty bi, zotit Kabul, në Ramazanit. Bok shajr, bab. Rite sofron, baba. Adinu, edhe... Ha, të sinë maj. Na boni kaj kafe mas bukës, po, që aty.
Gjeve tani me pa punonce. Aha, po ti s'kina gjallë. A pe kif tof tani në kur pëdel? Jo, ja, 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 ja. O të më shku për marak. A të gjokin e nëzëjt e kiti. Mirë, mirë, i karon fije kësaj pune. Hajde, hajde, se bol ki punu sot. Kesh, kesh. Ju ka kujtu në sene, po kesh. Për Allah, bale që ka... Ka së kaki e ti. Kishe po punon dishka. Bale që që ka në lotës. E zoti... Po i vjen mirë edhe ti, be që po punon dishka. Sali zoti tru që ka orth, edhe ti. Hajde, bosh. Falim në edhe pi juve, Abbas. Mje pizëm... Jo, ma kallë një alti. Po shkoj, se... Zoti ta lash bërqetin edhe ty. Se dhe vetën të shpia e po duke me ne që ne pare ka. Po rrim sa dush o sali. Po, Abbas, po. Nata jonë. Po, dalim prap. Djemë të shkojnë flenë, qonë herët, shkojnë nara, kur dush, si në shpiton dhe sali. Po, vim, vim, na mo jemi rritë që tu bashkë, gati. Po shkoj që aty se tash edhe ishalla zotin e leton ka pa këtë mujtë Ramazanit. Amin ishalla. Mjep hizëm. Po qo? Bab. Folbir. Një kafe në tapin, Vasasali. Se, Vasasali, nuk e kem rën, këta na muqu kësut, po... Baba e di, nashta pi përzina, pa, po një kafe a pepin. Po, jo, be... A nashta mos po bëhet vonë e ti, po bëhet se... vonë, e të shkojt pushoj pak, ani. Se dita pare Ramazonit e... Po duhet me pushu pak. Ani, Vasasali, ani. Ani. Izan pizotit sali del kur dush. Po, po, e për të mirë inshallah. Hajt, sali. Rija, bas. Rija ishë më s'luj. Dhe, bak, se e për cilë i unë. Për cilë ne. Mirë mbeq. Hajt, natën e mirë. Natën e mirë. Selam ka shpia. Aleikum selam.